إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله سبحانه وتعالى فالندرويم وتم بريتين ديهم ذا فالي كركويم صلوات دا سلامة تونا يدرقيم داشوري تون محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti, shokve ti dhe gjith atyre që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, me lejen Allahut Azza wa Jall, do të ndalemi së bashku që t'i kalojmë disa çaste, t'i kalojmë disa momente duke u ndal dhe duke kujtu dhe duke marrë mësim nga historia, nga jeta, nga biografia e një figurët të madhët këti ummeti. Allahu Azza wa Jall i krijoj njerëzit dhe Allahu Azza wa Jall i daloj ata. Allahu Azza wa Jall i ngriti njerëzit në bazë të meritave tyre. Allahu Azza wa Jall këtë figurë të madhe e daloj dhe ngriti në ummetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Njeri i madhë të cilin musliman përgjithsi e njohin. Musliman përgjithsi e din spaku e emrin e ti, disa mendime ti e kështu më radhë. Edhe pse ai nuk është sahabi, edhe pse ai nuk ka jetu në botën e internetit, edhe pse nuk ka pas faqen në Facebook, edhe pse nuk ka pas videot shumë të në YouTube, edhe pse nuk ka pas gjëra që sot shpërndahen me një shpejtësi të madhe dhe në një mënyrë të lehtë, megjithatë atë që ngrit Allahu Azza wa Jall nuk ka kush që e ul. Ky njeri është prej dietarëve të mëdhej të mëdhëbeve. Përndryshe është dietari i parë i një mëdhëbi, mëdhebi i cili sot është më i përhapur në sipërfaqen e tokës. Pra dihet kush është ky njeri. Imam Abu Hanifa rahimahullah. Imam Abu Hanifa, i cili quhet Nu'man ibn Thabit. Emri i tij është Nu'man. Baba i tij është Thabit. Gjyshi i tij më herët është ai i cili e ka pranu islamin. Si pas shumë djetarve kanë qenë persian, e kanë pranu islamin, ka lind Ebu Hanifja në Kufe në vitin 80 hijri, për afërsisht 70 vite pas vdekjes pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Në atë vend ku ishte kryeqendër, kryeqytet i khilafetit, vendi ku lindi Ebu Hanifja, në atë vend ku ishte prezent maherët Aliu radiallahu anhu, në atë vend ku maherët kishte jetu Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, në atë vend lindi ky dietar i madh i cili është i njohur në gjithë umetin si Imam Ebu Hanife, ose i njohur në shumë raste si Imamul A'zam, imami më i madh. A mund thuhet dhe a lejohet thuhet imami më i madh, duke pas parasysh që imami më i madh i gjithë muslimanëve është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Imami më i madh kur thuhet, thuhet shkaku që disa kanë thënë
në kohën e ti ka qenë imami më i madh, dietari më i madh. E disa kanë thonë nga 4 mëdhebet imami më i madh. Pra edhe nëse thuhet imami më i madh nuk shkakton ndonjë problem. Imam Ebu Hanife rahimullah, që sot pasuesit ose ata që ndjekin rrugën, mëdhebin, kuptimin e ti të argumenteve, quhen Hanefi. Dhe në shumë raste ne, ose në popull përdoret, që kur thot dikush Hanefi, a unë jam Hanefi, në kupton qka pak ma tolerant, a, pak ma i len disa mesele, ose ndoshta i len disa komplet fare, nuk i praktikon dhe në fundi thot veti qka unë jam Hanefi. Qka Hanefi, ndoshta nuk e fal namazin, ndoshta e fal një gjumo, ndoshta e fal një bajram, ndoshta ban harame, haramet shumëta dhe logaritë sikur, me dhejbi Hanefi është pak ma i ledhë, ndërsa në realitet, me dhejbi Hanefi është me dhejbi Ebu Hanifes. Kush është Ebu Hanifja? Dhe a jetë ti Hanefi? A jam une Hanefi? A ndjekti rrugën dë vërtetë? Të atyre ulemave të mdhej, apo vetëm emërtimi, apo vetëm disa gjërat caktuara, apo vetëm nëse lidhesh ti nën kërthiz, ti e Hanefi. Bane u lidhe mbi kërthiz, ti nuk je Hanefi, nuk është qështja këtu. Dhe nuk është qështja të disa gjërat vogla, po qështja është pak ma e gjërë, ma komplet, ndjekja e Ebu Hanife si dietarë, ose dietarëve të mëdhejt mëdhejbeve. Disa prej njerëzve, dhe kjo ndodhë të shumë prej figurave të mëdhaja në mërë, disa prej njerëzve dikant e ngritin atë shumë, sa që gati e shejtan. Disa e ngritin atë shumë, sa që janë fanatik, janë ekstrem, dhe nuk pranojnë mendim tjetër pos mendimin e një dietari. A dhe kjo ndodhë edhe të mëdhejbe tjera, po edhe të mëdhejbi Hanefi. Disa janë nga ata për ta kundërshtu dikant e nënçmojnë, si shka njerë të cilët e kanë nënçmu Ebu Hanife rahimullah. Ndërsa muslimani vërtet, besimtari i drejt, është i drejt në gjitha rastet. Ebu Hanife rahimullah është prej dietarëve të mëdhejt dalluar, jo i dalluar vetëm në diturinë e ti, jo i dalluar vetëm në oratori, jo i dalluar vetëm në fjalë, se fjalë kemi edhe ne. Oratori se cili prej nesh ka nga pak, ama vepër. Ebu Hanife rahimullah është e njohur në librat që e tregojnë historinë, biografinë e tij. Në shumicën e librave tregohet që Ebu Hanife rahimullah në shumicën e rasteve, rallë që ka pas mundësi me i kalu ndonjë natë Ebu Hanifes pa namaz natë. Dhe në popull në Kufë është njoft dietari i madh Ebu Hanifeja si njeri i cili flen shumë pak, njeri i cili natën e kalon në ibadet. Ku e kalojmë ne natën? A në Facebook, në kanter, në lojra, në gjërat kota, të natën në ibadet. A deri sa është prej atyre njerëzve të rallë, dhe kjo ka arë në transmitimet sigurta, prej atyre njerëzve të rallë, që neve jo ta veprojmë, ne edhe s'mund ta paramendojmë, prej atyre njerëzve i cili brenda një nate, namaz nate, e ka bo hatme komplet Kur'anin. Dhe për neve, në shumice, në rasteve ne, edhe kur bisedojmë muhabet lirë, themë, a është mundshme një gjë e tillë? A mundet në realitet? Mundet. Dhe kështu janë dalluar ata të cilët e kanë lexuar Kur'anin hatme komplet brenda një nate, Osman ibn Affani radiallahu anhu dhe Temim ed-Dari radiallahu anhu, prej sahabeve, pastaj njerëz më vonë, pastaj më vonë, prej atyre të rallëve në ummet është Imam Ebu Hanife rahimullah. Ti i cili nuk falesh ditën dhe thu që une e pasoj Ebu Hanife, ditën farzet nuk i fal, e pason dikant i cili brenda një nate e ka lexu gjithë Kur'anin komplet. Kjo është Ebu Hanife rahimullah në ibadet. Nëse është në pyetje namazi, nëse është në pyetje agjerimi,
Nëse është mbytje sadakaja, mos flasim për zekatin, nëse është mbytje sadakaja, nga se Ebu Hanifja ka qenë edhe tregtar i madh, dietar edhe tregtar. Dhe Ebu Hanifja ka shit në Kufe tesha, veshje, dhe në një prej rasteve i thot një prej punëtorëve ti, meri teshat, shpërndaj në për Irak, shiti ato, dhe pastaj fitimin e kemi për gjysëm. Një pjesë fitimit ti dhe një pjesë fitimit une. I merë punëtori që ti shet teshat. Thot, shiti teshat komplet në këtë çmim, përveç kësaj teshe, përveç kësaj veshje, e cila ka pak mangësi, nuk është bashkë rregull. Ai që don me ble tregoja që ka mangësi dhe shet pak ma lirë, nëse e blen s'ka problem, thot në rregull, dhe i merr teshat dhe ecë dhe e ban komplet rrethin e qytetit dhe shtetit dhe kthehet me një pasuri të madhe te Ebu Hanife rahimullah dhe thot kjo është pasuria që e kemi fitu prej mallit që e kemi shit. Vetëm e ndajmë fitimin, gjysmën ti, gjysmën une. Pyetja e parë, me atë teshën që ta dhash, me mangësi që ka pas diçka, a i tregove? Na tregtarët sop, njerë të cilët, se cili prej neve, së shpa tjetër ti me pas biznis 1 milion euro, së shpa tjetër ti me qenë ndo një biznismen i madhë, ti a shetë ndo një ditë diçka, a jemi ne të këtilë, a e tregojmë në realitetin çdo herë, atë teshën, a ju tregove që ka diçka defekt, që ka diçka problem, a i thëtë subhanallah, pas kam haru, a, kur i kam shqit, se kam vrejt, i kam shqit krejt komplet, edhe kam haru mi ju tregu. Thëtë mere fitimin komplet, prej krejt këti mali, shpërndaje sadaka. Subhanallah, derin këtë shkallë, në një prej rast e verë një grua që ti shetë diçka e Ebu Hanifes dhe i tha, sa shmimi i kësaj që ti e shetë? Tha 100 dirhem. Ebu Hanifja ishtë tregtar i vërtet, i din të gjerat mirë. Kjo tha nuk i ban 100. A në logikën tonë qka dhëtë mi thonë? Si ban 100, i ban 80, 70, për 50. A, edhe mere, jo, tha kjo nuk i ban 100. Sa? Kjo tha ban ma shumë. Që 200? Ja, tha kjo ban hala ma shumë. 300? Kjo tha ban ma shumë. Tja i gare tha ban me mu. O, tha kjo ban ma shumë, vlerë, ka ma shumë. Sa ka vlerë? Tha kjo ka vlerë për afërsisht 400 dirhem. A e blej, tha ti këte? Tha po, unë e blej. I nxorit hollat dhe mori atë. A kemi pa në ndo njerë? Ja, e kemi bo na. Jo, unë e ti e kemi bo, se na se kemi bo. A e kemi po ndo njëherë këtë rast. A të ka ndodhë në njëherë me tonë dikush jaja. Këtë që e shetë ti nuk është kaqë. Kjo banë ma shumë, deri ta arrinë çmimin e vërtet. Po ku është ajo ditë? Ti me gjithë një diçka e cila banë 400 euro, dikush me ta shitë për 100 euro. Ku është ajo mundësi? Me njëherë e blenë. Pse? Na jemi ndryshe. Ata kanë qenë ulemat e vërtet, njerëz të cilët kanë pas frik Allahu në zëvëgjel, deri sa kanë thonë djetarët në librat e tyre, Imam Ebu Hanife rahimullah ka qenë prej zakonit ti, gjdo pasuri që ka fut në shtëpi, aq ka dhonë edhe sadaka. Sa hargjon ti brenda ditës? A i hargjon 5 euro. 5 euro në shpi, 5 euro sadaka. I hargjon 10. 10 euro për familjen, 10 euro sadaka, gjithë jetën e ka pas kështu, deri sa kanë thonë, Ebu Hanifja e ka pas zakon, nëse është betu në Allahun, për ndonjë gjë, ka dhonë sadaka. Për çfarë arsye? Se është betu rejshëm, jo, nëse është betu në ndonjë gjë e cila është e vërtet, vetëm se ka bo bejnë Allahun. A sa ka për njerë dhe sot, pashallon, po, pashallon, jo. A dhe emrin Allahut e shfrytëzojnë për gjërat kota të dunjas, për ta eduku vetë vetën, ka thonë, gjdo herë që une do të bëj be, në dëvërtet, jo rejshëm, që do të bëj be në dëvërtet, do t'jap sadaka. Dhe gjdo herë që ka bo be, se be nuk bëhet njeriu për gjërat kota, betohet muslimani për diçkat madhe, dhe jo për gjërat vogla, ka dhonë sadaka. Nëse është mpytje namazi, agjërimi,
sadakaja, ibadeti e kështu me radhë, respektimi i prindve, respektimi i nanës, që Ebu Hanifja, rahimullah, dietar i madhë, nana ti kur i ban të pytje, kur i ka bo pytje në realitet, kur i ka bo pytje Ebu Hanifes, nana ti, Ebu Hanifja ka qenë ai i cili ka pas mundësi me a dhanë përgjigjen. Nana Ebu Hanifes gjdoher ka dash që diturin përgjigjen ta merë për i dikuj tjetër. Pse? Djali jëtë. Ka u banë ti me më dhanë mësim mua. Dhe në shumicën në rasteve. Prindi fëmijën e vetë me një, e sheh me një sy tjetër. Gjdoher e sheh i vogël, e i banë 30 vite, hala i vogël. 40, hala 50, sa do që ti banë, hala ti i vogël. Dhe nana Ebu Hanifes nuk e ka marë përgjigjen për Ebu Hanifes. Ka thonë, merëm edhe qanë të ndonja për i djetarve. Dhe ka marë Ebu Hanifja gjder e ka qute një djetar, Omer ibn Dherr Rahimullah, i cili i ka dhonë përgjigje nanës Ebu Hanifes. Thotë, në disa raste kam himi i bo pytje. Nana i me donë me dvetë për këtë mesele. Qka thu ti? Thotë, ndoshtë edhe ajë se ka ditë përgjigjen. Edhe më ka thonë, qka thu ti? Dhe në unë e thamë kështu, apo edhe unë e thamë kështu, ka dalë dhe ja ka dhonë përgjigje nanës Ebu Hanifes. Thotë, nana Ebu Hanifes gjdoherë që ka marë përgjigje, ka thonë që kjo është dituria, jo dituria Ebu Hanifes. A pse gjdoherë ka vlerësu atë dituri e cila është dikun tjetër, ndërsa Ebu Hanifja me gjithate, duke i pas parasy gjërat, duke i ditë gjërat, duke qenë djetar i madhë, respektimi i nanës. I badetën për gjithësi, ndërsa ajo që e daloj Ebu Hanifen, gjithë umetin është diturie e madhe e ti, dietar i madhe, i cili mori mësim të shumë për i dietarve maheret, në mesin e tyre, dietari kryesor, hoxha kryesor i ti, është Hammadi Rahimullah, të cilin e shoqëroj Ebu Hanifja 18 vite, 18 vite mori dituri për Hammadit, i cili kur vdiq, pas ti erë në pozitën e lartë, djetarit, të muftiut, të fekihut, i cili do t'ju jep fetfa njerëzve, imam Ebu Hanife, rahimullah. Dituria e lartë e ti, ishte e daluar edhe shkaku i menquris, talentit dhe oratoris që e kishte Ebu Hanifja. Diturie Kur'anit, po. Diturie sunetit, po. Talent i rallë. Disa prej djetarve e kanë cilësu atë prej njerëzve më të menqur në botë. Prej Ademit a.s. Derin kiamet, Allahu Azzawajal, disa njerëz i ka dalu. Kanë thonë, në mesin atyre prej njerëzve më të menqur, që ka pas talent të rallë, ka qenë Ebu Hanifja Rahimullah, i cili ka qenë i dalluar edhe në për debate, sa që është e njohur fjala e Imam Malikut, i cili ka thonë, nëse Ebu Hanifja synon me dëbind se kjo shtyl e drurit ose e gurit është prej ari, ka mundësi me dëbind. Po kjo dru është, o vla, ose gur është, ka mundësi me të mbush mendjen që është prej ari, aq fuqi, talentit edhe të oratoris që ka pasë. Sa që është e njohur debati i ti, debatet shumëta, debat me ateistat, debat me shijat, debat me khawariqt, debat me shumë njerë caktuar, dhe nëse përmendim vetëm nga një shembul që shihet mençuria dhe talenti i rall i ti. Është e njohur kur ateistët dashtën debatojnë me Ebu Hanifën Rahimullah, të cilit i thanë, ne nuk besim që ka Zot. A ju musliman besoni që ekziston një Zot, ju e quani Allah, ne ashtu besim, ne nuk besim që ka Zot. Ebu Hanifja Rahimullah tha, a ka mundësi që këtë diskutim ta lëm për nesër, ka mundësi e lan ditën e nesërme, e lan takimin, e lan momentin që takohen, dhe Ebu Hanifja nuk shkoj përveç se pas një kohë vonesë. Dhe kur arriti, tha kërkoj ndjes, kërkoj falje për vonesën, po spata mundësi ta kaloj lumin.
u desht me e kalu lumin, s'pata mundësi, dhe u vonova derisa ran disa druj, u afruan me zveti, ran disa gozhda, u afruan me zveti, filluan që të bashkohen, pre atyre drujve, pre atyre gozhdave, u formunja anije, erdha formeje, hypa mbi to dhe dole nga ana tjetër. A, me logjikën ton, me në kohën ton, ja, filma na ka zënë neve. A? Nuk ka mundësi me ndodhë një gjë e tillë. Ebu Hanife, rahimullah, tha, kjo është përgjigja krejt debatit që e keni dash diskutimin. Nuk ka mundësi një anije, do të rasa, do gozhda baskia të afrohen, bashkohen dhe të bëhet një anije, s'ka mundësi, a ka logjik që krejt kjo dynja me tokë, me kodra, me male, me lumej, me detra, me ije, me planete, me djel, me han, me kryç ka shohim, të formohet vetë, a ka logjik. Kjo është përgjigja që pas saj ma nuk ka pyetje tjetër, pa tjetër kjo bot e ka një krijues. Përgjigje e Muhanifes në shumë raste ka qenë këtë njërë. Deri sa një prej shijave, i cili kishte jetu afër dikund afër vendit të Muhanifes, për cilin kishte dëgju e Muhanifja se ky njeri shijat janë kundër e Bubekrit, Omerit, Othmanit, Aishes, e kështu më radhë. Ky njeri kishte akuzu dhe kishte shpif Othmani radiallahu anu, fisi i ti, preardja e ti ka qenë prej jehudve. Othmani radiallahu anu ka qenë jehudi. A si pas disa shijave dhe ky njeri duke shpif, duke i përhap fjalet kunder Othmanit radiallahu anu. Një dit prej ditve Ebu Hanifja për t'ja sjell argumentin, po jo në atë njërën që nuk ka qenë Othmani jehudi, Othmani ka qenë sahabi, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e ka ladru e kështu me radhë, shkejt e dera. Tha ka marë mu taku me ty, a u abid, kur e pa Ebu Hanifja, dietari madhi Kufes, ka artë të unë e shtëpi, bujrëm. Në bisede si për Ebu Hanifja tha, kam artë për ta kërku për bashkëshorte vajzën tënde, jo për veti, po për dikan tjetër. Ka dërgu dikush, vajzën tënde e kërkon për bashorte. Tha për deri sa ke ardhë ti, sigurisht që rasti është shumë i mirë. Është dhe i mirë. Ka pasuri, ka pozit, ka familje, ka fuqi, i ka krejt mirat. A u gëzu shumë këshia. Tha vetëm e ka një mangësi. E ka një defekt. Tha cili është ai? E ka tha vetëm një problem. Ky personi që e kërkon vajzën tënde dhe bashorte nuk është musliman. Çka është? Tha, ky është jehudi. U habit, Ebu Hanifja ka ardhë me kërku vajzën time për një jehudi, kur tha nuk ndodhë. Po s'ka logjik, unë mi adhon vajzën një jehudis. Subhanallah, kjo është e çuditshme. Ebu Hanifja tha, nëse ti, një njeri thjesht musliman, kur nuk pranon që vajzën tënde me e martu me një jehudi, a kish pranu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dy vajzat ti me ia dhon Othmanit radiallahu anhu jehudi si mas teje. A dhe kish argumenti që ma pas kësaj ti mos mundesh me fol kundër Othmanit. Atë jehudi ma haroje, atë jehudi ma mos e përmendi kun tjetër. Ky ka qenë Ebu Hanifja rahimullah. Ndërsa një prej khawarijve, i cili erdhe akuzoj Ebu Hanifen, dhe tha, ti e prej atyre që përkra gjykimin, ndërmjet Aliut dhe Muawijut, nuk është dasht ata me gjyku, është dasht me vazhdu, kush e pranon gjykimin, e kështu më radhë dhe filloj akuzat. Ebu Hanifja rahimullah tha, a don me debatu këtë mesele, a don të ulem edhe të diskutojmë, a është mirë që e kam pranu gjikimin ajo? Tha po ulem edhe të diskutojmë, në regull. Tha kur ne debatojmë, ti thu ndryshe, unë e thamë ndryshe. Cili e ka tamam, cili e thot vërtetën, na smujna me ra në një fjalë, a ban ky shoku ytë, që e ki me veti, këtë gjikon, a e ki ti mirë, a e kam unë e mirë. Edhe shok, ka shumë raste,
ky shoku i ti ka me gjyku dhe ka me anu, ka aj, tha po more si jo, unë e pranoj, na debatojmë dhe në fund e vesim, cili e ka tamam, le gjykon mes neve. Tha, o miskin, po për një debat vogël unë e ti, pranove me gjyku dikush tjetër. Ndërsa për gjyku muslimanve atje, nuk ban me gjyku dikush tjetër. A në moment, hala pa fillu debati, debati u kry. A ky ka qenë Ebu Hanifja, rahimullah. Të cilin disa raste dhe shumë raste dhe edhe sot dhe gjatë gjithë historisë janë akuzu pejgambert, janë akuzu sahabët, janë akuzu dietarët, ndërsa Ebu Hanifja ishte akuzu shumë se Ebu Hanifja e kalon anash sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i ka dhonë për parësi logjikës. Dhe kjo akuzë ishte e përhapur në për shumë vendet muslimanve, sa që edhe disa prej dietarve, duke i dëgju fjalët për Ebu Hanifen, e akuzun Ebu Hanifen. Dhe thanë qka, ai i jep për parësi logjikës. Ebu Hanifja në shumë mesele, kishte bo kijas, krahasim, një qështje me një qështje, vjen një gjë e re, e cila sosh në Kur'an, vjen një gjë e re, e cila nuk është sunet, për të gjykua te, kishte bo krahasim. Si kur ti sot nëse ban krahasim, qështje në drogës, dhe ti thu droga është haram, se cili prej neve që ka thot, droga është haram, a është droga në Kur'an? A është përmen droga në Kur'an? Jo. A është përmen droga dikun hadithe? Jo. Po si ka mundësi ti me thonë haram, ndërsa ajo nuk është në argument askund. E kanë krahasu drogën me verën, me alkoholin, dhe kanë thonë ajo deh, edhe kjo deh, dhe përderi sa i leti, ajo dobësia është e njëjtë, edhe kjo është haram, edhe ajo është haram. Dhe në disa raste Ebu Hanifja, në shumë mesele, kishte sjellë mesele të cilat llogaritë në islam supozuara. S'ka ndodh, a ka ndodhi? Jo. Po na po supozem. Që ndodhi një gjë e tillë, çka thot shëriati? Dhe u përhap muhabeti që Ebu Hanifja jep për parësi logjikës. Kur arriti Ebu Hanifja në Mekën, Medinën, kone haqit, u taku me një prej djetarve, i cili gjithashtu është prej familjarve, brezi i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, i cili quhet Muhammed el-Bakir rahimullah, i cili akuzoi dhe tha, o Ebu Hanife, ti ai i cili i ke dhënë logjikës për parësi para hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha Ebu Hanife, unë jo. Ti tha i ke dhënë për parësi logjikës. Tha ulemi edhe diskutojmë. U ulën që diskutojnë. Ebu Hanife tha, a më lejon që ti përmendi disa gjëra? Tha urdhno. Tha nëse e shojmë me logjikë, nëse e shojmë me logjikë, cila ka përparësi në islam, cila ka vlerë edhe rëndësi në islam ma shumë, a namazi, a agjerimi? Cila ka rëndësi ma shumë në islam? Namazi, agjerimi? Namazi! Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka urdhru gratë, që kur t'jen me hajt, me menstruacion, ose me nifas, ta kompenzojnë agjerimin, ta bëjnë kaza, mos ta kompenzojnë namazin. Ti shashku unë me logjik, ju kisha thonë, bajnë e kaza namazin, mos e bajnë i kaza agjerimin. Po unë ju kanë thonë qka? Bajnë e kaza agjerimin. Logjikisht? Jo, pse? Se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Cila është a me papastër? A sperma e njeriut? A urina e njeriut? Jo, tha me papastër është urina. Bile sperma, si pas shumë djetarve, është e pastër, urina është e papastër. Tha me që me logjik, ajo e cila është e papastër, duhet me marë gusëll. Ajo që është e pastër, mundesh me marë abdes. Mirë po argumentet thonë jo, kjo që është e papastër, urina, pasaj, duhet me marë abdes. Kjo e cila është e pastër, pasaj, duhet me marë gusëll. Unë e qka ju kam thonë njerëzve? Dhe fundit tha mestet, të cilën e ka thonë Aliu radiallahu anhu, logikisht nga cila anë zhiten ma shumë, ndyten ma shumë, nga anë e sipërme apo nga anë e poshtme. Nga anë e poshtme, logikisht ju kisha thonë njerëzve,
mes të mi dhënë anës poshtme, ju kanë thënë mi dhënë mbi, nga se kështu na ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atar u ngrit ai dhe puthi mballë Ebu Hanifen dhe më nuk vazhduan fjalët e tilla. Edhe nëse në disa raste i është dhënë përparësi një lloj mënyre shpjegimi, megjithatë Ebu Hanifja është ai i cili ka trasur rrugën e Kur'anit dhe Sunetit dhe ka thënë, nëse vjen një mesele e kërkojmë Kur'an, nëse nuk e gjejmë e kërkojmë hadith, nëse nuk e gjejmë e kërkojmë te sahabët, nëse ka ihtilaf e shohim cili prej sahabëve është më afër, nëse vjen te tabiind, atëherë ata janë burra edhe na jena burra. A ka dikush prej trive sot edhe sot thot ata janë burra, ulemat e selefit, edhe na jena burra. Jo, ata janë burra, nësë jena askund në aspektin e diturisë tyre. Imam Ebu Hanife, rahimullah, i cili mësuesit e ti kanë qenë shumë, diturie e ti ka qenë e madhe, mirë po, ata që e daluan Ebu Hanife dhe ungrit atë shumë, medreseja e ti, universiteti i ti, ishin nxënësat e ti. Ebu Hanifja, duke qenë gjallë, nuk pati medhëb. Duke qenë gjallë, nuk thirin me dheb. Ebu Hanifja pas vdekjes e vazhduan diturin e ti, e spjeguan, e përhapën, e shpërndajtën atë nxënësat e ti. Dhe në mesin e nxënësave ti dalluar ishin dy, Imam Ebu Jusuf dhe Imam Muhammed ibn Hasan al-Shejbani rahimahumullah. Pre nxënësave dalluar Imam Ebu Jusufi, i cili ishte në një familje të varfër, dhe këtu ekziston qëndron një rast, një ngjarje interesante ndërmjet Ebu Hanifes dhe Ebu Jusufit. Ebu Jusufi ishte djalosh i ri, vinte te xhamia te derset e hoxhës ti Ebu Hanifes rahimullah, derisa babaj Ebu Jusufit kërkonte prej Ebu Jusufit pun që ta ndihmon familje. Ebu Hanifja donte që Ebu Jusufin ta ngrit me dituri, jo me pasuri. Dhe vinte baba Ebu Jusufit e nxjerrte prej mexhlisi që ta merr në pun. Derisa Ebu Hanifja donte me mbajt afër veti, baba i tij donte me marr në pun, Ebu Hanifja tha, o ti filan, leje djalin tan, le të vjen ders, le të gjenë ligjerat, le të merë dituri, se risku është ndorën Allahu të azogjel. Allahu do të furnizon. Tha ti lejtë ki, ti e trektar, ti ki pasuri, ti gjithë ditën, gjithë natër, me ndit në gjami, ti se ki gajle. Tha na jemi fukara. Tha o ti filan, leje djalin të në gjami, le të merë dituri, se për një kohë, do të vjenë koha që do të hanë djali ytë, afër mbretit, në koltuqet e mbretit do të ulet dhe do të han ambëlsiren të cilën e hajnë vetëm mbretrit. Një ambëlsire asaj kohë s'kan pas mundësi njerëz të thjesht me hangër. Edhe ata që kanë qenë afër mbretit, kur janë ulë me ngran ambëlsir, gjithë kanë marë atë që është normale. Mbreti e ka pas atë që është speciale. Leje djalin, se për një kohë djali i do t'ulet afër mbretit dhe do të hanë atë mbërësirë speciale që s'ka mundësi me hangër dikush tjetër. Baba e këshiri djali vet i vogël, ky na mënzi qatë fukaralëk se e kalem, ky do t'ulet afër mbretit e do të hanë mbërësirë e kështu me ratë, po lejat muhabet e kapi për krau që ta men pun. Kure pa Ebu Hanifja që është serios, tha o ti filan, nëse punon djali it, sa fiton? Tha për afërsisht fiton 2 dirhem në dit. A je tha dakord, unë t'i jap nga 2 dirhem në dit, vetëm leja afër me i letë përfiton. Se Ebu Jusufi ishte i daluar, kishte menquri, kishte mpreci, dhe Ebu Hanifja shpreson të prej ti, që nesën t'ardhmen, ta ndihmon umetin, ta përhap ilmin, ta ndihmon davetin. Tha po jam dakord, nëse mi jem nga 2 dirhem, atër unë e lo djalin të ti. Ebu Hanifja rahimullah, për gjdo dit,
ja jep të prindit të Ebu Jusufit nga 2 dirhem. Deri sa Ebu Jusufi arriti në një mosh, 20 vjeqare, mbi 20, dhe një dit për ditve u smu Ebu Jusufi dhe u shtrin shtratin e ti. Dhe nuk erë ligjerata disa dit. Dhe u përhap lajmi shumë që Ebu Jusufi është në një gjendje të rand. Dhe shkoj Ebu Hanifja që ta viziton Ebu Jusufi. Shkoj të shtëpia e pa babën, atë babën që e jepte nga 2 dirhem dhe e pa Ebu Jusufin shtrat. Kur e pa në shtrat në gjendje të fështirë, u friksu se ma Ebu Jusufi është ka fundi. A do të jeton ma, apo do të vdes? Dhe u mërzit shumë Ebu Hanifja. Me investu shumë, dhe në fund për një kotë shkur, ndoshta do të vdes, u mërzit shumë. Dhe doli për shtëpije dhe kur doli, u taku me njerë, e tha, kam shpresu shumë që Ebu Jusufin talon brapa. Që kur të vdes unë, talo Ebu Jusufin, ta vazhdon diturin dhe thirjen që e kam pas une. Mirë, po Ebu Jusufi ka fundi. Djetarët mërziten shumë, hoxalarët mërziten shumë, njerët nuk e vlerësen, njerët shumë raste e logarisin të letë, ti mundosh një vit, dy vite, pes vite investon dikan, nuk investon pasuri, investon mund, angazhim, dituri, pes vite, 10 vite punon, dhaj nesër ndoshta ta kthen shpinën, se është smur, po smuret se cili nuk është me dëshirën ton, po ka raste që është me dëshirën ton. Kemsu të hoxha me vite, dhe në fund, ajta kamsu elif, ba, ta, dhe nesër ti bosh pas një kod shkurd, fillon me akuzu hoxhën tam. Dhe në kemi raset atila plot, pas 5 viteve, 10 viteve, fillon me të akuzu që ti ke deviju, ti e ke shidinin, ti e ke bo këte ti. Ebu Hanifja u mërzit shumë, jo se Ebu Jusufi është këthy kunder, dhe është duke akuzu Ebu Hanifen që ka deviju, jo. Vetëm se ishte i smun, Ebu Hanifja u mërzit shumë, e tha kam shpresu Ebu Jusufin me lan masmeje. Ti e djetar i madhë, dhe dashti Allahu Azza wa Jall dhe Ebu Jusufi pas një kohë u ngrit në kënd të ti dhe u bë më mirë dhe i kaloi smundja dhe doli Ebu Jusufi dhe kur e pa njerëz të gëzun elhamdulillah dhe ju afruan disa prej njerëzve dhe than lumi ti elhamdulillah po ti mos ki nevoj me shku të Ebu Hanifja ti s'ki nevoj mo me shku të dietarët për çfarë arsye. Po Ebu Hanifja ka thonë për ti, e kam bo plan, kam pas një jet, Ebu Jusufin me elan pas meje, se Ebu Jusufi është bo djetar, ndërse Ebu Jusufi ishte i ri, dhe këto fjalë sikur e mashtrunate, dhe qka, unë jam bo djetar, a, ka prej njerëz e kështu me dhe, unë e se pas kam ditë që unë jam djetar, ha? Dhe Ebu Jusufi më ndoj që ndë vërtet ka rinë në atë shkallë, që t'jep fetfa, ti mëson njerët, dhe u bo gati, u vesh, u zbukuru, u parfimoz, dhe shkejt e gjamia e Ebu Hanifes. Kur shkejt e gjamia e Ebu Hanifja, dhe halka për rreth ti, talebet duke mësu. Ebu Jusufi ma nuk u ull në t'halk, po shkej në një anë tjetër gjamis u ull, dhe i mori disa njerëz afër, që edhe kytë ju spjegon njerëzve. Dhe Ebu Hanifja duke spjegu e shatje ka ana tjetër e gjamis, një hoxh edhe talebet. Thot, a ka ardhë ndo një dietar prej ma largë në vendin tonë? Thot, jo, s'ka ardhë dikush. A ka qenë ky që ju ka spjegu njerëzve ma herët që unë nuk e një? Thot, jo. Po, kush është ajo hoxh, ajo dietar atje? A, thot, ajo është Ebu Jusufi, ajo nëzonsit, i cili ka marrë diturit e ti. Po, qka ka ndodhë? Ka dëgju që ti ke thonë për te, e kam bon njët me lanë mas veti, dhe e ka logarit vetën e dhaj, dietar. Atër Ebu Hanifja, rahimullah, na dietar i madh, i nivelit botror, dietar i gjithë umetit, tha le të shkon dikush pejtrive, le t'ja ban një pytje. Dhe kjo është e mirë, përse cilin i cili e shë vetën, dietar. Banja një pytje. Banja një pytje të thjesht, në shumë raste ka nevojë mi abo do pytje elementare, me zbrit për atyre temave të mdhaja, që dhe djetarët kanë frikë me folë. Leja të temat e mdhaja, banja një pytje të thjesht,
dhe eshe. Ebu Hanifja nuk i ba një pytje thjesht, po i ba një pytje ma të logjikën e daluar ti që mos ketë mundësi në asë një mënyrë ti aqilon përgjigjes. Ta shko banja një pytje. Qfar pytje? Ta shko thuj. Ka ndodhë në një rast, i kam dërgu teshat, veshën që e kam pas me shkurtu, dhe ta e roba qepsi që i kam dërgu, kam shku me i marë pas një kohë. Kur shkoj ti marë, roba qepsi thot, teshat të unën nuk i ke pru. More unë i kam pru me i shkurtu, thot, jojo, të unë, tesha prej teje nuk kanë ardhur. More unë i kam sjell me i shkurtu, jojo, e mohon. Thot, i thras policët, asaj kohë, që ta marin dhe ta kontrollojnë, ta hulumtojnë gjendjen, dhe hinë dhe shohin, dhe kur i hekin tesha tjera, i gjenë teshat e mija. Thot, i marë teshat. Ku është pytja? Pytja është, këto tesha që roba qepsi i ka shkurtu, i ka ndreq, i ka regulu, me shëriat, a duhet t'i paguj, a s'duhet t'i paguj? A kjo është pytja? A e meritojnë pagesën, këto tesha që janë shkurtu dhe janë regulu, a nuk e meritojnë? Tha, nëse të thot e meriton roba qepsi pagesën, thuj e ki gabim. Nëse thot nuk e meriton pagesën, prap thuj e ki gabim. Edha i djalosh i ri, a i vjen interesant, i pëlqen kjo pytje, me vrap, shkon të Ebu Jusufi. Thot e kam një pytje, a Ebu Jusufi, dëshire e madhe që njerët mi bo pytje. A ke po një riu, ku më rinë në një nivel pak, tjerët i bëjnë pytje, kjo jep fetfa, edhe njoni një pytje, dang një fetfa, edhe tjetri, qef i madhë, dhe vjen kjo i ri, thot, hoxho, e kam një pytje. Urno, i aban pytjen dhe në fund, kjo roba qepsi, a e meriton pagesën, a nuk e meriton? Thot, normal, me shëriat, por deri sa e ka bo punën, e meriton. Thot, gabim e ki. Thot, pritve shpat, kjo e ka mohu, që i ka teshet. Ja kanë djerë me dhunë, ja kanë gjithë. Realitet, thot ky, nuk e meriton pagesën. Thot, prap gabim e ki. E këshirë, djali ri, a ti me bo këtë pytjes. Thot, kusht ta ka mësu këtë pytje? Sa është ti këtë pytje, s'mundesh me bo. Kusht ka thonë me bo këtë pytje? Thot, këtë pytje më ka dërgu me bo hoxha im atje, Imam Ebu Hanife, rahimullah. Atër Ebu Jusufi e kupton mesajin. E kupton që hala i ri, hala nuk e mriti, duke qenë Ebu Hanife nga njën, ti me dal nga nga tjetër. Qohët Ebu Jusufi, shkon ullet me gjliz, thot, një pytje. Ebu Hanife e di, për qëfar pytje bot fjala? E vazhdon spjegimin. Thot, hoxho, një pytje. E vazhdon spjegimin. Kure përfundon, thot, hoxho, një pytje e kam, thot, urno. Thot, atë pytjen që e ke qu, këtë djaloshin, a ki mundësi me madhon përgjigjen? A i thash, po, gabim, jo, gabim, s'munde. Thot, me shëriat, kjo pytje e ka përgjigjen ndryshe. Si është përgjigja? A kjo është edhe neve, menavet neve, tashmi u vet juve, gjysa kanë me thonë po, gjysa kanë me thonë jo, ose disa po, disa jo. Si është përgjigja? Ky ka qenë Ebu Hanifja. Thot, duhet mi marë ato tesha, që a i ka shkurtu dhe i ka regullu, dhe mi matë, mi vesh, nëse ati që i ka qu, i bëjnë tamam, duhet me paguit, se për ate i ka bo. Ndërsa nëse roba qepsi ti bëjnë tamam, këti si bëjnë tamam, atër nuk paguen se roba qepsi i ka ndreq për veti, dhe nuk paguet ajo, nuk është dërët bardhezi, po se jo, ka dhe në gjira tjera. A kështu Ebu Hanife i adha përgjigjen dhe të njëtë në kohë, i adha një mesaj të madhë Ebu Jusufit, i cili ma vonë, thot Ebu Jusufi, erdhë momenti, që pas një kohë të gjatë, në kohën e Harun e Rashidit, erdhë momenti që Ebu Jusufit ketë pozit lartë djetarve, thot u ule afër Harun e Rashidit, khalife i muslimanve, dhe duke qenë afër, ju soli ëmbëlsira të gjithve, edhe mua, përveç asaj ëmbëlsira special për mbretin, thot ju tha Harun e Rashidi, edhe këti
Bjerë janë i një mbërësirë si mua njëjtë. Ata mbërësirën special për mbretin dhe për imam Ebu Jusufin. Thot, kur ma sola në mbërësirën, filova me qesh, mu kujtu. Thot, Harun al-Rashidi, për çka po qesh? Thot, mu kujtu baba, i cili u pat habit, djali em ka mu bo. Thot, edhe mu kujtu Ebu Hanifja. Thot, çka? Thot, ja të regon gjarin Harun al-Rashidit, ndërse Harun al-Rashidit tha, e ka thonë të vërtetën Ebu Hanifja. Allahu Azza wa Jall engriti Ebu Hanifen dhe engriti Ebu Jusufin dhe kaloi një kohë gjatë Ebu Hanifja rahimullah, i cili lindi në vitin 80 hijri, ndërsa jetoj deri në vitin 150 hijri, jetoj sa 70 vite. Megjithatë, edhe dietarët si Ebu Hanifja, edhe dietarët e mdhej, edhe sahabët, edhe pejgamberët nuk kanë pas mundësi që t'i ikin zulumit, që t'ju ikin shpifjeve, që t'ju ikin akuzave, deri sa Ebu Hanife, rahimullah, në atë nivel të lartë dituris, në atë nivel të lartë në mesin e gjithë popullit, që e qmonin gjithë, kishte njerë që kishin gjelozi, kishin inat, kishin urejtje, kundër Ebu Hanifes, ndërsa në fundin e jetës ti, afër fundit, e thirja të Ebu Gjafer el Mansur, khalifja e saj kohë, i cili njihet si khalife, që e mbante popullin me dhunë, e mbante popullin me kamgjik, e thirja Ebu Hanifen dhe i tha, une kam vendos që ti t'jesh gjykatësi i khilafetit islam. Khilafeti islam, jo një shtetë, një qytet, një vend, krejt hilafeti, ti t'je gjykatë si kryesor në hilafetin islam. Ebu Hanifja tha, une këtë përgjegjësi nuk kam mundësi me marë. Une tha, këtë përgjegjësi nuk e meritoj. Ebu Gjafer el Mansur, i cili ka qenë shumë i ashpër, tha, pasha Allahun, ti e meriton. Ebu Hanifja tha, pasha Allahun, unë nuk e meritaj. Pejgamberi sallallahu alejhi sellem për gjykatësit ka thonë, gjykatësit janë tre lloje. Gjykatësit janë tre lloje. Gjykatës i cili gjykon me dituri dhe drejtësi, ky është në xhennet. Gjykatësi i cili gjykon me dituri dhe padrejtësi, ky është në xhennem. Dhe gjykatësi i cili gjykon pa dituri, qoftë me drejtësi ose pa drejtësi, edhe ky është në xhehenem. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, tre lloje gjykatësave, një në xhennet, dy në xhehenem. Ebu Hanife nuk pati guxim, nuk dashti, as sot njerëz vrapojnë për poste, për karrika, për famë, për pasuri. Ebu Hanife nuk e dashti atë, tha, une nuk e meritoj. Tha, pasha Allahun e meriton. Tha, pasha Allahun nuk e meritoj. Tha, tash të dytë kemi bobe. Une jam betu që po, ti e betu që jo. Ebu Hanife, rahimullahu ju përgjith, tha, ti e ki ma let me shpagu betimin. A je betu, s'mun është me qënë vend. E pagu nuk ri. Ti e khalife, ti e ki shumë kolaj. Une e kam mafshtirë. Tha, ti e meriton, nuk e meritoj. Tha, ti po rren, ti gënjen, se ti e meriton. A unë nervozu, hidhru, halifja shumë. Tha, fjalët e tua dëshmojnë se unë nuk e meritoj. Tha, cilat fjalë? Fjalët e tua që unë e gënjen, ai gjykatës i cili gënjen, ai nuk e meriton të jetë gjykatës. Atëherë unë nervozu edhe ma shumë. Tha, kapne dhe futen i mburg, e morën Ebu Hanifen dhe e burgosën. E futën burg Ebu Hanifen dhe e kam gjikosën atë. Kam përmend djetarët deri 110 kam gjik. Këti djetarit madhë, për të farë arsye, se ka vjedhë në postin e ti, se ka marrë rishfet për të arrit pozitën e ti, se ka bo mashtrime për të arrit një pozit lartë dunjas, jo, se nuk e pranon pozitën e dunjas. Kam gjik, burg, maltretim një kohë gjatë deri sa erdh fundi i jetës Ebu Hanifes rahimullah. Disa prej dietarëve kanë thonë Ebu Hanifja është helmun burg edhe ka vdek. Disa dietarë kanë thonë Ebu Hanifja është mbyt prej dorës halifes
disa dietar kanë thënë Ebu Hanifja ka vdek, vdekje normale, mirë po duke qenë në burg. Dhe disa kanë thënë është liru Ebu Hanifja, ka qëndru në burg shtëpijak edhe ka vdek. Pra dietarët e mdhej, Ebu Hanifja, edhe dietar tjerë, të cilët jetën e kanë kalu sakrificë për hirtë Allahut, mundim, angazhim, për hirtë Allahut, davet në rrugën Allahut, ndoshta edhe burg sprov për hirtë Allahut. Kjo ka qenë rruga e dietarëve. Dhe kështu ka jetu Ebu Hanifja, dhe kështu ka vdek Ebu Hanifja në vitin 150 hijri, në moshën 70 vjeqare. Logarit një dietar, 70 vjeqar, nuk kam gjikos me qëndru në burg dhe mos me lëshu pe. Ky ka qenë Ebu Hanifja, i cilin këtë gjendje ja ka dorëzu shpirtin Allahut Azza wa Xhel. Pas vdekjes ti, ungritën gjithë Bagdadi që t'ja falin gjenazën këti djetarit madhë, 50.000 deri 60.000 vetë i a kanë falë gjenazën, thot Ibn Kathiri, rahimullah, Ebu Hanifes, rahimullah, i është falë gjenazja 6 ose 7 herë, nga se s'kan pas mundësi krejt për njerë t'ja falin gjenazën, ja kanë falë disa janë largu, ja kanë falë tjerët janë largu, deri sa ja kanë falë gjenazën gjithë ata që kanë marë pjesë në varimin e ti. Ky është dietari i madh, i njohur, i gjithë umetit, Imam Ebu Hanife, rahimullah, thot Allahu Azza wa Jal, jarfa illahu alladhina amanu minkum, walladhina utul ilma darajat, Allahu Azza wa Jal ingrit ata të cilët kanë besu për juve, e ata që kanë diturit madhe, Allahu ingrit një shkall edhe ma lart, Allahu Azza wa Jal ingrit Ebu Hanifen, prej asaj kohë, 1000 vite me radhë, përmendet dhe vazhdohet dhe merët diturija ti dhe kjo vazhdojnë dherin ditën e fundit në lusim Allah në Zëvëgjel që këtë djetar Allah të amëshiron, Allah në Zëvëgjel varin e ti në këtë dunja të banë bafë që gjenneti, Allah në Zëvëgjel në ditën e gjykimit gjithë bespashku me këtë djetar dhe me gjithë djetarët e mdhejtë sunetit, Allah të nabashkon gjennetin e ti, walhamdulillahi rabbil alemin, wa subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa tubu ilayk.